Në Grams për 4 ditë më radhë, zhvillohet Gushtin Fest, një aktivitet që si vjet po merë një përmas mjaft të madhe. Kjo fest organizohet në këtë qytet nga bashkia, dhe këtë vit sponsorizohet nga Bira Korça, që është pija ekskluzive e festas. Në çdo tavolinë feste dhe gëzimi, prezente do t'jetë vetëm Bira Korça, më e mira birë shqiptare. Qytetarët do të kenë mundësinë të argëtohen dhe të përfshihen në organizime të shumta dhe të veçanta, të planifikuara për 4 ditë me radhë, si panajire me produkte vendase, hiking, kajak, shfaqje filmash, paradë motoristësh, ndeshje futbolli dhe koncerte me këngëtarë të njohur të muzikës së lehtë dhe popullore. Në ditën e parë të festës, Presidenti i Republikës Bajram Bega ishte në Grams për të bërë pjesë e gushtë në fest. Presidenti Bega i tha se ky organizim është një rast shumë i mirë për të shijuar natyrën. Një rast i bukur për të mbledhur dhe gëzuar të gjithë së bashku. Një mundësi më shumë për të njohur e promovuar mikpritjen e zonës. Është gjithashtu një rast shumë i mirë për të shijuar e për të manitur me natyrën, me bukuritë dhuruara nga Zoti dhe me ato të bëra nga dora e gramshjotëve mjaft punëtorë. Mikpritja dhe bujarija gramshjote e meriton të lartësohet gjithnjë më shumë. Dhe në këtë drejtim, Gushtin Fest është një tribut i çmuar ndaj vlerave njerëzore që duhet t'i vlerësojmë me respekt që të gjithë. Kryetari i Bashkisë Gramshit Besian Ajazi tha se festa shërben si promovimi turizmit të zonës. Qyteti ynë, zoti president, në këndvështrimin tim, ka vetëm një burim për zhvillimin e ekonomisë lokale nesër, që është ende i pashfrytzuar, turizmin, veçanërisht turizmin malor, ku spikasin shumë atraksione me impakt më shumë se kombëtar, si Shpella e Gabashit, Kalaja e Tërvolit, Kalaja e Ermajt, Liçeni i Dushkut, Liçeni i Zi, Grabova e Sipërme, Ujvara e Sotirës dhe patjetër Kanioni i Oltës. Bira Korça do të shoqërojë përgjatë 4 netëve argëtimin dhe festimet e vizitorëve dhe qytetarëve të Gramshit, duke ju dhuruar momente të paharrueshme nga festa e gushtit.